Vrasja e dy personave me ngjyrë nga policia ka sjellë për shkallëzimin e protestave në disa shtete amerikane. Në Minnesota rrugët u kushtuan nga protestuesit të cilët hodhën dhe bomba artizanale ndaj uniformave blu, ndërsa në Louisiana nuk kanë munguar përleshjet fizike me policinë. Për pasojë efektivët kanë arrestuar 10 tubues të cilët kanë qenë nxitësit e dhunës. Situatë tensionuar paraqitet edhe në Dallas, aty ku 5 policë mbetën të vrarë nga një snajper gjatë një tubimi. Gatishmëria mbetet në nivele maksimale nga rreziku i përshkallëzimit të situatës. Me herët presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama deklaroi se shoqëria amerikane nuk është as raciste dhe as e përçar. Kreu i Washingtonit foli për rishikim të ligjit për armët, pasi e sheh atë si një nga burimet kryesore të krimit në SBA.